uroj presidentit Trump, që ja thuash këto që po themi ne, Trumpit, kur të shkosh atje, se po i dëgjon, edhe ne po ta themi seriozisht edhe të vërtetën si që është, pa e devijuar, ne jemi këta që jemi. Dëgjojemi të gjithë bashkë këtu. Petrit. Çështjen e pensioneve, ne kemi pjesë të programit. Reforma e pensioneve është e dështuar, sepse u bë me një qëllim të vetëm, për arkën e shtetit, nuk u bë për pensionistët. Kështu që ne këtë reformë do ta korrigjojmë në mënyrë që rezultatet e reformës të kenë në radhë parë pensionistët në vëmendje dhe natyrisht krijojnë një balancë të shëndetshme financiare, por jo pa ndihmuar pensionistët në radhë parë. Dhe kjo do filloj me moshën e pensioneve, e cila është e papranueshme, kështu siç është rritur për gjeneratën që ka hequr kaq shumë këto vite, e do të vazhdojmë me të gjitha aspektet e tjera duke përfshirë peshën e papërballueshme që është bërë për të mos u paguar, jo për të paguar, të sigurimeve për fermerët. Kjo do të ndryshojë, ky prim do të marrë fund dhe së bashku do të vendosim një prim të përballueshëm për fermerët. E dyta, Petrit, jam kurios ta di kush tha që nga e morë vesh që do takoj presidentin Trump. Puna jote nga e morë vesh, po mos na i hap sekretet kështu se do mërzitet e drama se se takoj dot. Megjithatë mas mbledhjes do ma tregosh nga e morë vesh që do takoj presidentin Trump.